Në ditën e ditë parë, si Ministri i Mbrojtjes Gazmend Oketa bën publike dhe prioritetet që do të qëndrojnë mbi tryezën e ditë punës. I ardhur në këtë pozicion pas tragjedisë së Gërdecit që shënoi jo pak viktima dhe që ndezi një debat të madh mediatik, Oketa thotë për para mediave se është kritikisht i angazhuar për të bashkëpunuar me prokurorinë për zbardhjen e të vërtetës, e padyshim në pritje të marrjes së ftesës së Shqipërisë për të bërë pjesë e aleancës, prioriteti tjetër është samiti i Bukureshtit që do të zhvillohet javën e ardhshme. Pa diskutim që do të jem transparent në maksimum, do të jem në dispozicion dhe do të vë në dispozicion të organeve të prokurorisë të gjitha materialet që ata mund të kërkojnë, do të vendos në dispozicion të publikut dhe të medias të gjitha të materialet cilat besoj më kuptoni mund të bëhen publike. Dhe prioriteti tjetër është samiti i Bukureshtit. Është çështje ditësh dhe jam shumë optimist dhe besoj që ne do ta marrim këtë ftesë si një ftesë të merituar. Ministri Oketa deklaron se do të ketë një reform që do të përfshijë Ministrinë e Mbrojtjes dhe shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura, por për këtë, ministri sapo zgjedhur kërkon kohë. Me zbardhjen e tragjedisë Gërdecit, me njohjen akoma më mirë të situatës në ministri dhe në shtabin e përgjithshëm, natyrisht që do të ketë dhe veprime konkrete. Referuar fjales reform, personalisht reformën e shoh shumë më gjërë se sa thjesht lëvizje personash, duke njohur si shtash me situatën, do të ndërmarë, pa më të voglin dyshim, veprimet e dura, naturisht do të t'i japë vetës kohën e mjaftueshme në dispozicion që këto vendimet të jenë sa më të sakta, pa paragjykuar askënd. Oketa pohon se ka një strategji të qartë për mënyrën se si do të bëhet këtë etutje demontimi i armatimeve të vjetra, të vendosura në të gjitha depot ushtarake në vend, strategji që do të zbardhet pas samitit të Bukureshtit.